نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Me lejnë dhe mirësinë e Allahut subhanahu wa taala, por i fillojmë pra me ciklin e ligjëratave nga libri edukatës së Buhariut, Allahu mëshiron. Pas një ndërprerje disa javore, fillojmë duke lutur Allahun subhanahu wa taala që na jep begati në dijen tonë, që të na shtojë vullnetin për të marrë dije sa më tepër që është e mundur. Që të na shtojë ambicet tona për diturinë. Nga se vërtet dituria është dritë e zemrave dhe dritë për imanin. Dituria është ajo që padyshim se e shton imanin. Është shkak për shkaqeve të shtimit të imanit të besimtarit. Sepse dituria për fejnë Allah dhe thot njohje për Allah, subhanu të ala. Njohje e asaj që ka donë Allah. Edhe njohja me të cilën Allah nuk është i knaqë. Pra ndaj, dituria për fejnë Allah është nderi veçantë. Edhe është vlerë veçantë. Dhe se duhet me ditë vazhën se dituria nuk merët ndryshe vetëm se duke e hulumtua të, duke kërkua të nga librat, nga djetarët, nga haxëllarët. Dhe se interneti apo Facebooku nuk është vend i dijes. Ka disa informacione që sillen dhe qarkullojnë në për të, mirë po dije e sakt, edhe dije e qëndrushme, e cila mbetet në mendje, nuk mund më marë në Facebook. Ajo merët në për të bime, duke prezentu të këdjetarët, të këhëgjallarët, edhe merët prej librave bazë që janë librat e Islamit. Jemi sonte në përfundimin e temave që kanë të bëjnë me lidhjet farefisnore. Me këtë temë sonte që do të përmendim, me këto hadithe që do të lexojmë, edhe përfundon kapitulli i temave që kishin të bëjnë pra me lidhjet farefisnore, me lidhjet familjare. Thotë autori, tema lidhur me lidhjen farefisnore apo lidhjen familjare me mushrikun dhe dhuratat ndaj tij. Ku siç përmendet nga Abdullah ibn Omer radiallahu anhuma, thotë se ky e ka pa Omerin, i cili e ka vërejt se është dhe këushit një loj veshje me vija, ka pas viza, një loj gjybe që është përdorë në atë kohë, edhe i ka thonë pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, oj dërguari Allahut, sikur se ta kishte ble këtë loj veshje që do ta vishje në rastet të caktuara në ditën e gjumat, ose do ta vishje kur të vinë vizitë delegacionet e ndryshme. Atër, pejgamberi sa nësami, thotë, o, mërë, këtë loj veshë, thotë, nuk e veshë, vetëm ajë cili nuk ka shë problem, nuk ka sevapë. Ajë personi cili s'ka sevapë, ajë personi cili s'ka hisën sevapë, ajë e veshë këtë. Atër, thotë, Abdullah ibn Omer, djali Omer, thot, pas një kohë, thot, i erdhen pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, disa, një numër
veshjesh, një numër gjybesh të caktuara, edhe një prej tyre thotë java dhurat Omerit. Pastaj thotë Omeru çudit, i tha i dërguari Allahut, ti para një kohe, kur të pata thonë treg me blekët, e qërtove, tha nuk e vesh, ta vetëm ajtë që një s'ka hisën në mëkat, tash po më adhurën mu pse. Atër thot pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, thot jo, ta kom dhuru që ose nëse dënë me shit, ose nëse dënë mja jep dikuj i cili e kartë leju me veshkët. Atër Omeri, atë gjybe, e merë edhe adhurën një vlad prej nonës që ka pasë, cili ka qenë mushrik, akoma pa u bo muslim. Je ka dhuru ati. Kënë gjare që ka ndodhë këtë hadith që përmendit, në jepë mësime në shumë aspekte. E para është, që ka mësojmë, preferimit që ja bënë Omeri, radiallahu anhu, pejgamberes asë. Sigur se ta kishe blej këtë e bukur, pra ka qenë për sy, thëtë që ta veshësh në ditën e gjumë, ose ta veshësh kur ti pret delegacionit kur të vinë. Çka do të thonë se ditën e xhumës besimtarë dhe pas mirë kujdesje për veshjen e tij. Siç ka në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të vishet besimtarin ditën e xhumës me rrobat më të bukura që i ka. Më të bukura dhe më të pastërta që i ka. Se dita e xhumës është festë javore muslimanëve. Ashtu besimtarëve në bajramin, dy festat, edhe ato duhet të zgjidhë rrobat më të bukura, edhe më të pastër ta qenë. Besimtarin, përgjithsi, duhet pra me pas kujdes muslimani, me u kujdes për veshën e ti. Sepse, vetëm pamja veshja besimtarit, o vllazni, duhet me lonë mbresën. Të tjetër. Duhet me i dhonë lakmi, besimtare dhe besimtare. Duhet se ne prezentojmë islamin. Pra ne, qka është diqka e pahjesh me të na, a e bëtë shkak se njerëzit në verisen. Mos kanë lakmi të na. Nëse s'kanë lakmi të na që e kemi islamin atëher, i bjen që njerëzit në largohen. Nuk du me arrun këtë kontest që po thëmë, për kujdesja e besimtarit në përgjithsi për veshjen e ti, e veçanërisht në ditën e gjumë, e veçanërisht në festën e bajramit. Nuk du me arrun me potensu, së arë e këmë këshilu, po edhe në këtë dërës po shpëtëzoj. Qëto pantollat e shkurë që po i vesh në vazli i verës, realisht nuk kanë pamjet mirë. Mu, personalisht, më japin pamjet shumë tumë. Disa deri në gu, saktësisht, disa pak më ulët se guni. Nuk kanë pamjet mirë. As pak, as në xhami, e as në rrugë, e as në jashtë xhamisë. Nga se si po e shoh, me ato pantolla të shkurt, nuk është qëllim praktikimi i urdhrit të pejgamberit që është me shkurtu pantollat. Se shumë prej vllazëve tonë, kur është vera, i veshin ata. Po si të tofet kuaj veshin pantollët e gjatë, zhak për tokë. Prandaj nuk praktikohet urdhri i pejgamberit vetëm verës me ata pantollë. Pra këshilla jem, preferimi jem, në përgjithësi është që me u largu veshin sa të në pantollë. Sepse nuk është një pamje e mirë, s'ka pamje e mirë, nuk jenë tjeshëm, nuk përrinë mirë, shumë keqë. Ashtë më tepër kërë janë ekstrem të shkurt, edhe po hitë gjami. O vlasni janë të ngusht, po dohën këta djemë të ri, që shpo, po flasin njerëzit, sikur me konë të falan. Pra ndaj me pas kujdis. Se kështu është do me thonë, nga kjo hadith mësoj. Me eliminua ta panton. Shumë pamit shumë tu. Edhe të ngusht, edhe të shkurt ekstrem, edhe nuk jemë su njerëzit tradit, nuk është tradit të na në gjamia me hy me ata. Elhamdullah, është tradit e mirë,
është tradit e mirë, kanë respekt, gjemati pak më i vjetër, shumë ma shumë për gjamin. Ata nga njerë, nuk ju duket pamja e mirë, as pa qërapa kur hinë në gjami. E jo, dhe me thonë, me atë formë për në tonë, po në veritën shumë. Edhe nuk ka nevoj me ndodhë kjo. Pas ta i me bo sebep, që me atë dhe për në tonë, shme utalë dhe të tjertë, me në gjitë emrat caktumë. E me bo hajgarë tjertë me ne. Mi eliminu atë. Pas ta i thotë, sikur se të veshër ditën e gjumë, edhe kur të vinë delegacionit. Dhe me thonë, kur pret njeri musafir, delegacion, kur diqka, është e preferume. Është mirë me pas robat të bukura. Me qeni kujdeshëm në pamjën e ti. Dhe pejgamberi sallallam, të ditë parët kër i ka thonë, e vesh për gjumë, ose e vesh kur të vinë delegacionit, ato e kalonë, se ka përmenë, se ka qërtu. Është pajtu me ato. Por i ka thonë se këtë veshje, e veshin veshë ata njerës që s'kan hisën se vapë. Qa është qëllimi? Është qëllimi se kjo robë, kjo lloj gjybje, kjo lloj pelerine, ka pas vija, po ato vijat kanë qenë prej mëndafshit. Kanë qenë prej mëndafshit. E ka pas nga një vijë të caktuar, e cila ka qenë nga materiali mëndafsht. E si që dim në islam, mëndafshit është i lejun, haram, është ndalun për burrat, edhe është i lejun për gratë. Është fjala mëndafshin natural, i cilë përfitohet nga krimbi. Shpesh gjem treg robat mëndafshta sfili, thonjë të na. Ajo që është e mëndafshta, po sfila që është artificiale, që ndërtohet fabrik, ajo nuk është haram. Se s'ka të boj, s'ka të përbashkët, kur gjem me atë mëndafshin që ndërtohet nga materiali i krimbit që merët, nga cila pjesë merët, në sërësisht. Por e dim pra, se mëndafshi natural, që përfitohet formë naturale, në islam është haram për burrat, e është halal për gratë. Edhe ajo robë e ka pas nga një vit mëndafsht. Pra të pejgamberi sasem ka thonë, nuk e vesh ato vetëm ajë që s'ka hisën më katë. Pas një kohë, një lej gjybe kësët soj, ja jep dhurat o merit. Edhe që ditë, thotë, ma herët pejgamberi më ka thonë, ta nuk bën me vesh, ta shma ka thonë dhurat hedije, e pyt, qka është puna, thotë jo, s'ta komdojnë me vesh ti. Ta komdojnë që ose ti nëse dën me shit, i marë parë për isaj, ose nëse dën mi adhon dikuj dhurat, po kuj mi adhon dhurat dikuj që i lejohet me vesh. E kuj të lejohet me vesh më ndafshin dhe me thonë femra, po i lejohet me vesh në ati personi cili ka një loj së mundje një kur, ku vetëm veshja më ndafsht nuk e pengon. I shakton dhimbje, ka probleme një kur, edhe këto robat e zakonshme që janë nuk mundet me bartë, atër më ndafshin shumë i butë, o shumë i letë për lëkurën, edhe nuk ka pengesa, ata bojnë për ashtim atë kanë të lejon. Pra ndërë si kërse ka thonë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ata që kanë lejon, mja odhonë dikuj, ose më thime e shqit. Atër Omerë, radiallahu ta'ala anhu, thot, ja dha hedije, ja dhuroj atë veshje, thot, një vllau të ti nga nona, që ka qenë mushrik. Që ka qenë musliman. Që në fund, kjo pjesë e fundit e hadithit lidhet me temën. Bajtja lidhe farefisnore edhe me ata që s'janë musliman pra. Me mbajt raporte edhe me ata. Ky ka qenë mushrik pra. Ja ka thonë hedija. Pra dhe më thonë, njerë ju duhet me mbajt lidhit. Edhe me ata që s'janë musliman, po nuk i mban njëjtë si kurse lidhit me ata që janë besimtar. Se këtë antarët e familjes që janë besimtar, ata i donë se janë besimtar. Ata i donë se i ka tafën, i përkrah, undihmon, ka afërsi me ta nga zemra. Kurse ata që s'është musliman edhe ka afërsi familjare, ata nuk bën me e dashtë nga zemra. Po duhet me mbajt lidhet mira me ta, në mënyrë që t'ja zbut zemrën, t'i bëjt davet në islam. Pra duhet mja pregadit ati terenin për me thirë në islam. Pra i ka dhonë hedije, mja zbut zemrën. Mja ofru një dojtë dashurije nda jo merit, me dasht a jo merin, mja majtë men atë mirë. Pra, vlezër, daveti, dënë mja regullu rrugën. Kur dësh një personi me thirë në islam, duhet me heshu edhe duhet me regullu rrugën ati personit që me ardha ka islami. Mja rafshit mirë rrugën, mja bo rrugën të këndshme, mja bo rrugën të letë që aj me ezë dhere në islam. E një prej forma është qka me shkëmbyu dhurata me ta.
Me e donë dhuratë. Jo pse e donë. Jo me e donë dhuratë pse e shë sa musliman. Jo, me e donë dhuratë mja përfitu zemë. Nuk duhet me kështë kuptu. Se Omer radiallahu anhu këtë rast ja ka donë ati. Edhe Ebu Bekri radiallahu ta'ala, prindve të ti, vazhdimisht prej Medinës, u ka dërgu dhurata, u ka donë pasoni, u ka dërgu të hola, edhe pse ata kanë qenë në Mekë mushrikë. Edhe nuk ka hinë në islam dherë në ditën e shërimit Mekës baba e Ebu Bekri të radhë. Mirë po vazhdim e gjitha i kohën. I ka dërgu prindit. Ka qenë bëmirës. Pra, si shkallë hadithi për nga mërë, sa nësëm të hedu të hebu, shkëmben një dhurata, hedije njani me tjetërën dhe duhun me zveti. Pra për shkak të se hedija kur t'jabë dikuj një dhurat, një vlat, ose dikuj tjetër, ajo ofron dashuri. Ajo ofron dhe më thonë respekt edhe simpati ndaj ti. Edhe pra daj duhet me shfrytzu këtë rast. Kush sa ka mundësi qoftë edhe një dhurata thjesht të dikush ka shmim, ka vlerë. Edhe kjo është formë prej formave dhe më thonë të afrimit mes muslimanve. Edhe formë prej formave që njëzve dhe më thonë me ozbut zemrët. Edhe më atërheqë zemrët ka islami.